Futbolli është pragmatist. Dakor, sa çfarë kemi dëshirë. E kuptoni që kemi, do të kemi. Futbolli është pragmatist. Sot po shikonim pjesën e parë Portugalia me Çekin. Me Çekin. Mu duket sikur po shifsha Manchester City me Real Madridit ndeshjen e dytë në Manchester. Më thonë që City po luante futboll, Reali po rrinte aty brenda 16 çes vet po luante. Ama Reali shkoi finale. Pjesën e dytë shkoi Çekia të bëri gol. Më thonë, humb raste. Pra, futbolli është sot pragmatist. Edhe ti mund të shkosh ashtu siç i bëri Italisë gol nga një gabim i Italisë, ashtu mund të shkosh nesër Kroacisë, por duke luajtur, duke dhënë shpirtin siç tha Marini, jo duke u futur ke zona jote, por duke markuar afër kundërshtarin dhe me një kundrapjek me cilësitë e brojës, me një pas gjatë siç Aslani ia dha Manaj dhe po të ishte 2-2 sot. Ne do ishim delir se morë do merrnim pikë. Si jemi akoma në këtë pikë që duhet të ecim me pasa të gjata? Po jo me pasa të gjata, sepse është pjesë e lojës. Cilësi le dio, një sekond. Cilësi me ekip, ne nuk e kemi të organizojmë të kemi një aksion. Edhe pasi gjatë është pjesë e lojës. Po s'mund të jetë strategji pasi gjatë. Po jo nuk është. Dakor, nuk është strategji, është pjesë e lojës, mund të jetë edhe moment improvisim. Në një moment të caktuar lojës e bën edhe Manchester City pasi e gjatë, e bën edhe Real Madrid pa në moment të caktuar lojës. E bën edhe Barcelona. Po jo, nuk e kemi planin A. Nga mënyra, po tash nga mënyra si po shpjegon te Ledio. Jo, ajo ishte, ajo ishte një episod në fund që mund ta nderonte. Jemi pragmatista. Bëjmë golin edhe marrim 3 pikë. Ne shumë të ndeshim në eliminatorin e pragmatizëm e kemi fituar. Se kemi qenë agresiv, kemi shënuar gola dhe kemi ditë mbrojmë me rregull. Dhe edhe që me Polonin e njëra gjë me Çekin, atë po pretendojmë se po pretendojmë ti shkojmë ti luajmë tiki taka Italis. Ti ke 4, un besoj që ke 4 sulmues shumë të mirë. Ke Hoxhën, ke Manaj, ke Broja, ke dhe Daku. Të katër ta kanë cilësi të jashtëzakonshme, shumë të mira për sulmin. Hoxha shumë i shpejt, Broja shumë i shpejt, shumë i fort, driblues, çat dush. Po nuk i servire, po nuk e dhe topin. Si mund ta marrin topin nga mesi fushës, shkojnë ti rrenjë gjithë. Nuk e bën dot. Pra ti duhet zgjedhësh strategjinë që ti marrësh më të mirën këtij lojtari që ti mezi e prisje që të ishte gati. Kjo pra është puna që po kërkon. Kush është strategjia jonë? Çfarë strategjie kemi? Kemi strategji do rrim brojë dhe pra, do dalim shpejt. E bërëm fund fare me Manaj. Kur iku Broja. Po kërkoj që ne e bërëm me Manaj.